Shikoni musliman kur ishin zbashku. Kur ishin musliman zbashku. Pa të nkur sukses gjithë. Kur ishin musliman të drejt. Në tregon një historie islame. Se kur është liru Samarkandi, një qytet për qyteteve të ishë republikave ruse, ishë republikave të bashkimit sovjetik, Samarkandi, ka qiri ju dhequr nga një falxor, i qiri falxore ka njoft islamin, dhe ka ndëgju për musliman, se musliman kër luftojnë me urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata u paraqisin njerëzve islamin, o e pranën islamin, o gjizjen, ose luftën. Ndëgjën, për ardhin e muslimanve me një ushtri të Kutejbe ibn Muslim në kohën e Umar ibn Abdulazizit, rahimahullah, khalifit të drejt të muslimanve të njohur, sërnipit të Umar ibn Khattabit, radhiallahu anë, kur vjen kjo ushtri me 250.000, e shiron këtë vend. Pastaj, kadijo i muslimanve e menje shtëpin të cilën e ban, Bejtul Qada, shtëpia e gjykatës muslimane, dhe vin njerëzit në gjykuë, ndërta, vjen me u gjikue ki falgjori i cili ka qenë udhëtës Samarkandit. Në fillim të shërimit. Vjen falgjori i Samarkandit i thot, une e kam një akus për Kutejben. Pa titur. Kush është Kutejbe? Thot, Kutejbe ibn Muslim. Kutejbja, biri muslimit, komandant të juve. Kam një akus për ata. Thot, në dëgjoj? Fol. Thot, ki komandant të juve, kur në sulmej neve në Samarkand, nuk në e shfaqin, nuk në e paracitin e ve islamin, pranimin islamit, asë gjizjen, por erë direkt me a luftu neve. Dhe se na kemi ndëgjusin fejnë juve, duhet pa tjetër, jë besimtarët, jë paracetsh, parasimi luftuve, o islamin, ose gjizjen, pasaj luftu. Pasaj e thirë, ka di ju i muslimanve, ka di, hoqë, i njohër. E thirë, Kutejbe ibn Muslim, komandantin e ushtris 250.000, nuk anë 25.000, 250.000, vjen Kutejbe, para kadijës, në arën tjetër falgjori i Samarkandit, dhe i ndëgjën argumente dhe thot, kadiju fol, o Kutejbe. Kutejbe a fol, mirë por nuk bi argumente të cilat e damantojnë fjarën e falgjorit. Nuk bi argumente, nuk bi fakte. Ndëgjën kadiju dhe she, thot, heshtja jote, në shumë prej pyetjeve që të banë, tregon se ti, o Kutejbe, nuk i kithir në islam, aso ka përreqit gjizjen, po i ki luftu direkt. Thot, mera ushtërin 250.000 dhe dirë prej Samarkandit. Luft, shahidën, plagos, lodhje, raskapitje. Ushtërin muslimanën të cilën nuk janë da njërës në Arab dhe Arab. Po janë da në musliman dhe jo musliman. Në musliman dhe munafika. Në besimtar të vërtet dhe jo besimtar. Në njërës që i kanë frikë Allah dhe si kanë frikë Allah. Të të mere ushtërin, 250.000, dhe. Nuk është një avë, dhe zërë. 250.000. Pre një stadionit, mi thonë, 100.000 dhe një ashtë, pështirës, mi thonë njërës. Së dalin një ashtë. 250.000 ushtarë. Dalin për qytetit. Si o mërmenje falëgjori që dalin. Kur e shëgjat natës, janë është shprasë qytetit krejtë. Sa mërkandi është shprasë. Ska të janë. Në mëngjes, e di shkën dëgjën? Musliman dëgjën për gjithë sa mërkandit, la ilaha illa prej falëgjori dhe tjerëve. Pra në islamin në Samarkandi. Në dorën e njerëzve të cilët kanë shikuar me shliru zemrat e njerëzve. Kjo është suksesit. Kjo është drejtësia. Kjo është hinoria. Kjo është libri Allahut. Kjo është sistemi Allahut, subhanahu wa ta'ala. Kur njerëzit e shohin me sytë e vetës se kështu duhet dorëzohen njerëzit. Kështu duhet dorëzohen njerëzit. Kur një kadi, një hoxh që gjikon me ligjin e Allahut subhanahu wa ta'ala, me një gjykim të drejtë, përfiton zemrat e njerëzve.